Avokati Spartak Ngjela është shprehur se katër analistët më të mëdhenj të Britanisë janë shprehur se lufta e Tretë Botërore do shpallej për Kosovën, por u ndalua nga Klinton. Ngjela tha se Kosova është nën ombrellën e Amerikës sepse asaj i intereson bota shqiptare në Ballkanin Perëndimor në luftën kundër Rusisë. Janë dy politika që janë përballë njëra tjetrës. Kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić. Të dy kanë në lojë pushtetin e tyre. Këtu përplasen dy lloje interesash: interesi i Kosovës shqiptare që ka marrë pavarësinë dhe po vazhdon njohjet. Kemi dhe ngarkesën e politikës së Beogradit dhe presidentit të saj, e cila në fakt është politika e pushtuesit. Vučić me Kurtin pushtuesi me të pushtuarin. I pushtuari është i pavarur dhe ai nuk e pranon se i bie pushteti, tha Ngjela në Top News. Ish Jugosllavia dhe Serbia tmerrin e kishin te Kosova. Katër analistët më të mëdhenj anglezë të viteve 70 kanë thënë se lufta e Tretë Botërore shpallet për Kosovën. Po ta shikosh me vëmendje, ishte brilanca e Bill Klintonit që nuk u bë luftë botërore. Shkuan në Këshillin e Sigurimit dhe abstenuan Rusia dhe Kina. Ishte politika e madhe e Klintonit, figura më e madhe që ka ndihmuar Shqipërinë. Kosova është shtet shqiptar i pavarur në ombrellën e shtetit amerikan. Amerika e mbështet Kosovën se i duaj bota shqiptare në Ballkanin Perëndimor në luftën kundër Rusisë, shtoi Spartak Ngjela.